pak natyrë rebele, e konsideron pak? Okej, unë po them pak për çën e përmbajtur. Cili është çmimi që duhet paguash për këtë rebelimin tënd? Çmimi. Çmimi është kur dalë, jo vetëm libra. Vërtetë? Po, për zotin. Dhe ideja është këtu që çmimi që unë paguaj, nuk mendoj që ka një çmim që unë e kam paguar më tepër se sa ajo dhimbja e të ndjerit shpeshherë në si thua vetëm për të vetëm në arsye që dikush të paragjykon në kot pa arsye dhe ti thua në fillim më prekte shumë kjo gjë dhe ndalesha të komentoja çdo kujt atë pjesën e përgjigjes time ndërsa tani thjesht e injoroj sepse nuk lejoj energjinë e tyre, madje shpesh i bllokoj, pikërisht sepse nuk e dua këtë energji të më futet në rrjedhën e ditës time dhe në spontanitetin tim. Prandaj them me veten time që çmimin tashmë unë e kam paguar. E kam paguar për të vetëm në arsye sepse gjithmonë individët duke marrë spunto, ka kjo gjë mendojnë që ti ndoshta nuk je serioze në punë ose ndoshta nuk je serioze në marrëdhënie, ndërkohë që një person si unë mundet që të jetë shumë herë më serioze se sa një individ që ka një profil diskret, qoftë edhe në marrëdhënie pune, qoftë edhe në marrëdhënie shoqërore, qoftë edhe në marrëdhënie dashurore. Më të rrezikshëm ndonjëherë. Dhe prandaj kjo krijohet përshtypja e individëve që kjo vajzë ndoshta nuk është besnike, ndoshta është kudion. Domethënë shumë gjëra të cilat shpesh njeriu lidh pak me atë stereotipin që ka krijuar në kokën e vet, si duhet të jetë një model vajze e lexuar në thonjza. Dhe me që jemi tek modelet, kush është modeli yt? Modeli im si ose dikush që të ka frymëzuar. Ose disa, se ti ke lexuar shumë libra, ke një botë mjaft të gjerë, kështu që pse ta kufizojmë. Modeli që më ka frymëzuar. Tani unë modelet e mia i marr gjithmonë nga shkrimtarë që nuk jetojnë më. Dhe unë jam shumë e lidhur me Balzacun si shkrimtar. Pra nëse marr modele shkrimtarësh do flas për Thomas Mannin, Balzacun, Schopenhauerin, filozofinë e jetës që ato kanë, që çdo gjë ne heqim atë pjesën që na bën të ndjehemi keq, çfarë është lumturia, thot ai, të heqim atë çfarë na bën neve të ndjehemi të trishtueshëm dhe në fund mbetet ajo përshtatja jote me rrethanat. Por sigurisht modeli nëse flasim për jetën reale e jashtë librave është mamaja ime. Oh, sa bukur, sa bukur. Shëndesi. Ciao mami. Edhe ideja është që mamaja ime është gruaja më e fortë që un kam njohur, mamaja dhe motrat e mia sigurisht. Dhe ajo na ka marrë neve vajzat e vogla nga qyteti i Cerrikut, na solli në Elbasan dhe i tha babait atëherë, po të duash hajde, po të duash ri, unë do marr vajzat e mia sepse ato do shkollohen në një qytet. Edhe babai? Po sigurisht erdhi, ndoqi dhe ka bërë një sakrificë të jashtëzakonshme për të na shkolluar, për të na dhënë atë frymën e të qenit të pavarur të zonja vetes. Dhe ajo që më thoshte mamaja ime nuk është si tipike që mundi thonë të gjesh burr me kushtet e mia ekonomike, por shikoni shkollën. Dhe nëse shkoj më tutje, gjyshja ime e cila shiste lule për të mbajtur 7 fëmijë tim, dhe e vetëm gjyshja i thoshte më shumë i thoshte shikoni shkollën, mos shikoni burrat. Dhe ky model që unë kam marrë në familje ka qenë i tillë. Babai im ka qenë kërkues shkencor në degën e agronomisë, ishte krye agronom, dhe ai që në kohën ku punonte mbante korrespondencë me individ nga Australia, nga Singapori, ishte një individ i cili kishte një botë jashtëzakonshme dhe prandaj kjo fryma e familjes time kam bërë kjo që unë jam, që aspiroj të jem të njihem për unë si Georgina dhe jo unë si hija e dikujt tjetër. Shumë e bukur kjo. Megjithatë ti mos shiko vetëm shkollën. Po patjetër, po do të na ecim bukur tash. Tani Georgina, i gjatë 2 metra.